الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم falenderimet dhe tërë lavdit janë për Allahun dhul Gjelal, I lutemi dhe I përgjerohemi madhërisë të Tij. Zoti është një, tjetër nuk ka. Allahu dhul Gjelal na lehtësoft rrugën për xhennet. Allahu Jalla Jalaluhu me rahmet dhe me të gjitha bereqetet e Tij të panumërta ti përjetojmë jetën e kësaj bote dhe inshallah në xhennet. Vllazën me lejonin nga thellësia e zemrës dhe shpirtit tim, t'ju përshëndes të gjithëve me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. E lusë Allahun e madhënum këtë ditë bekume, cila është dita më e dashur të Madhit Zot. Ditët e Allahut janë të gjitha ditët e javës. Mirë po me të drejtë Allahu e dallon një ditë prej një dite tjetër, e dallon një natë prej natëve tjera, e dallon një muaj prej muajve tjera, e dallon një qast prej qasteve tjera, e dallon Allahu dhul Gjelal një kohë prej kohëve tjera, një vakt prej vakteve tjera. Më rëndësi, ne ti përgjigjemi urdhërit e Tij dhe ne sot këtu kemi ardhur për ta kryer një obligim madhështor I cili lidhet me ditën e Xuma, që në këtë kohë Allahu dhul Gjelal e ka vendosur në kohën e drekës, në ditë Xumaje, me u bashkune muslimant, me përmend emrin e Tij pa janda, me çu salavate për pejgamberin e Tij, ai që çon një salavat për Muhammedin alayhi salatu wassalam, Allahu dhul Gjelal nuk e lën pa ja kthy në 10 e deri në 700. Prandaj salavati jon fillon qysh prej kur falet sabahu e deri kur falet akshami, pa ndërprej e sidomos në kohën e Xumas, kur edhe në hutbe të gjithë imamlarët, të gjithë hoxhallarët bashkë me xhamatet e tyre e kanë obligim me dërgu salavat për Muhammedin alayhi salatu wassalam, për të cilin është nder dhe respekt që jemi dhe është privilegj, jo vetëm nder dhe respekt, por është edhe privilegj që jemi umeti I Tij. Allahu dhul Gjelal qoftë razi me lojalitetin ton ndaj Tij, innehu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Sot vllazën është ditë e Xuma, me të cilën ne kemi obligim të gjithë me u bashku dhe me kry këtë detyrë, e cila është një prej detyrave më të dashura të Zotit. Zoti I Madh Xhella Xhelaluhu e ka caktuar këtë ditë për ne. U janë mundu këtë ditë me qëllu edhe pejgambert para Muhammed alayhi salatu wassalam me umetet e tyne. Mirë po Allahu Xhella Xhelaluhu këtë ditë ja rezervoi Muhammedit alayhi salatu wassalam. Prandaj për ne është shumë e lehtë edhe shumë e qëllume që ne mos të humbum kohë edhe mos të hamendësohemi, po mos të kujtohemi gjatë, por t'i përgjigjemi Zotit dhe të vimi në xhami, sepse na te Zoti jemi të shku, si ata që e kanë besu, si ata që nuk e kanë besu, të gjithë Zotit janë duke drejt Zotit duke rrugtu. Mirë po ka dallim të madh xhamatlit e dashur. Qysh jemi të Zotit të shku? A jemi duke I shku si besimtar, apo runa Zot jemi të shku të Zotit si lajkatar? A jemi duke shku të Zotit si dëshmitar të së vërtetës, edhe njerëz të cilët e lypëm razin e Tij, apo jemi si kur kemi dilema dhe dyshime në zemrën dhe shpirtin ton dhe në mendjen ton? Zoti dhul Gjelal nuk e lën njeriu pas provun këtë dynja, ose për me përmirësu që akon zemrën e Tij mi thonë, ej, robi jam, ka dal, mos u gut, as mos u tut, as mos I jep zër, se pa dek nuk bëhet. Pa tjetër se duhet më dorëzu emnit Allahut dhul Gjelal. Mirë po, ato probleme që tilat I kinë zemër, në shpirt, Allahu Jalla Jalaluhu kërkan për te mi largu. Stafi teknik më bërë me dije, dikush me një Audi e ka bloku udhën, me një Audi 01, le delet e hjek veturën për kjerë, për rrugë, për hirtë Allahut.
Pastaj të dashurit e mi, Allahu Gjelle Gjelaluhu njeriun e sprovan jo për ta nënçmu, por bota kësoj jeta kësoj bote është e gatume për mu sprovu. Na nuk munum sprovat e Allahu të me i zgjedh, me i thonë Zotit këtu në bëj sabër e këtu nuk bëj sabër. Na i kena për detyrë e kemi zgjedh këtë rrugë me dëshirë, e kemi zgjedh këtë detyrë me vullnet. Ne duhet t'i qëndrojmë i besnik fjallës Allahut dhe mos të lajthitemi për asnjë çast, sepse ne nuk e dim kur kena me dek. Edhe kjo është mirësia e madhe që Zoti i Madh Gjelle Gjelaluhu e ka caktu insanit me dek pa e dit njeriu kur ka me vdek. Sepse po ta kish dit kur ka me vdek, njeriu nuk kish mujt as me punu, por të njëjtën kohë nuk kish mujt mu bo gati. Por Zoti e ka lënë sekret në dijen e tij. I qënë Zoti i sharetet, i qënë Zoti Dhul Gjelal tregust janë të mëdhej, janë të shumët. Mirë po, është më rëndësi të dashurit e mi mu pregadit për atë qast se momenti mundet runa zët me në ndodhë sa ma afer gjennetit, Allahu Dhul Gjelal runa zët me në largu prej gjennetit. Ose sa ma afer gjehenamit, Allahu Dhul Gjelal në mbrodh prej ti, të njëjtën kohë Allahu me të pështu prej ti. Ka ardhur me hadith, ka thonë pejgamberi alayhi salatu selam, njeriu afrohet afër xhehenamit sa mes tij dhe xhehenamit o sa një bryl. Llogaritë sa ka mundësi me kon bryli. Dikush është i madh, o kreshnik e ka brylin sa 2-3 dur një njeriu të më të vogël apo më të shkurt. Po të dashurit e mi milimetër nuk ka bryl të madh, sa do që njeriu më ka një madh. Që do të thot, pas ka mundësi njeriu me ju afru xhehenamit deri në 1 metër, e Allahu Dhul Gjelal këtë njeri me pështu për i xhehenamit. Qysh me pështu? Pse e bën njeriu një vepër të mirë që e gëzon Allahun, e Allahu hatre asoj vepre kejt gjunohet edhe kejt mëkatët edhe kejt metat t'i fshin, t'i anashkalon, t'i asgjëson edhe në gjennet të qënë. Kjo është Zoti i Madh. Po ka mundësi njeri mu afro afër gjennetit, ka thonë pejgamberi alayhi salatu selam. Mes ti dhe xhehenamit, mes ti dhe gjennetit është, ka thonë, sa një bryl dhira ka përmend. Sa që në ditën e kiametit Allahu ko me ngjall një njeri, ka thonë pejgamberi alayhi salatu selam, që ky njeri pa ndërprej Allahu t'i ka bo ibadet 500 vjet, pa ndërprej. Ka verzione ndryshme të hadithit. Kur panol Allahu t'i ka bo ibadet, kur në sytë e ti haram s'kan po, kur vesht e ti nuk kanë ngu haram, kur ky njeri nuk ka prek haram me dërt vet. Kur dul para Zotit, Zoti tha për ty e kena bo veç një pyetje. Po rubi jam, veç një. Ti xhenetin pa. Po pyetja është, apo hin në xhenet me rahmetin tëm, apo hin në xhenet me çka, me veprat e tua, me ibadetin tëm. Domthon, pas ka njeri që po afrika xhenetit të dashurit e mi për 1 metër, për gjysmetre. Edhe ky njeriu me automatizëm i hyj një vetë janë qef. Që kjo është rreziku më i madh. Do të thot, njeriu me automatizëm e harroj rahmetin e Allahut. Edhe të dashurit e mi i tha Allahut, unë në xhennet, po që ka në hadith, subhanallah. Qysh më ka guxu me i thonë marë Allahit, stakfirullah. Mi thonë Allahit, po unë në xhennetin, po, se të kumë boj ibadet ty 500 vjet. Subhanallah, se ti ke bo Allahut ibadet 500 vjet, e ke bo Zotin qirak, ti për veti vet ke fitu. Ti që vjen mu fal, ti vetit ja bën mirë. Ti që i refuzon mu fal, ti vetit ja bën keq. Ama shqip nuk ka këtu.
njeriu një ibadet edhe mi rrit menja dhe mi thonë Allahut 500 vjetë o Zotë unë të kumë boj ibadet, ka në hadith. Unë e du gjenetin, jo me rahmetin tënë. Astaghfirullah. E qysh robi jem, Zoti po që ditet, po thot qysh robi jem, e me qka e dën ti gjenetin? E du gjenetin me punë të mija, me punë të tua. Ka dole. Allahu po jep urdhën prej 7 polqieve. Silja një robit tem mizonin. Mizon është peshurja, me umot veprat. Edhe tha Allahu 500 vjet ibadet, 500 vjet namaz, 500 vjet ruku, 500 vjet etehijat, 500 vjet adhurim, 500 vjet shahadet, 500 vjet istikfar, 500 vjet veprat mira. Njënën on veç një sy, tha po ta morëm. Pse Allahu ja mur synin? Pse Allahu nuk ja mur veshin? A mos ja mur hunën, a dërën, a komen? Po tha synin. Pse vllazni? Mos mi pos syt, bukurit e të mlumit Allah nuk e sheh. Krejt që ka fol Allahu në këtë dynja, nuk mund është me po pasy. E këtë është. Nuk ka mundësi me arrit, me po rahmetin, krimtarin, bukurin, krijesat, gjithë shka që ka fol Zoti Dhul Gjelal. Ja ka mor synin. Po vllazni, dikush thot ai s'ka sy. Po vllazni, ai ka sy, po nuk ka shikim. Dikush thot ai ka dur, po s'pi livrit. Dikush thot ai s'po ec, është invalid. Ai ka kont, ai ka vesht e s'po nin. O vllazni, nuk mund është ti me ni pse i ki vesht. Nuk mund është me po pse i ki syt. Nuk mund është me livrit dur pse i ki durt. Nuk mund është me punu pse i ki durt. Nuk mund është me ec pse i ki kont. Por kontve tua, kur ju ka thonë Zoti ecni, ato kanë ec. Syve tu, kur ju ka thonë Allahu me këpo, ju ata sy kanë po. Veshve tu, kur ju ka thonë Allahu me ni, ata vesh kanë ni. Durve tu, ka thonë Allahu me punu, ato dur kanë mujt me punu. So njeri ka kont e nuk ec. So njeri ka syt e nuk she. So njeri ka vesht e nuk nin. Se kjo është ndër të Allahut, krejtë ndër të Allahut. Nuk ka tjetër përveç se ndër të Allahut. Dhul Gjelal, njerëz me miliona harxojnë për mi sjell vesht, në dëgjimin, lloj aparati. S'ka thonë Zoti me ni, e këtë është, nuk mundet. Njerëzit me miliona harxojnë me po, s'ka thonë Zoti me po, s'munësh me po. Njerëzit me miliona harxojnë durt me i pas, s'ka thonë Zoti, o kry kjo punë. Ose komt, o kry kjo punë. Kjo ndër të Zotit. Për këtë arsye, njeriu po afroi ka te xheneti, po një punë pe largoj ka pe xhenetit. 70 vjet pe xhenetit po të largoj ka. Cila runa Zot me ndjemallësia. Edhe ky po i thot Allahut, jo ne du me vepra të mia, unë i du me ibadetin tem, unë i du me Ramazanat e mi, unë i du me namazin tem o Zot, unë nuk du me rahmetin tën. Edhe Allahu ja mor synin, ja vënejnë kanar. Kanar, vllazni, mizan, peshore. Edhe ja vendosi, kur ja vendosi të dashurit e mi, 500 vjet ibadet, e 500 vjet adhurim, e veprat mira që i kish punu kjo robi Zotit, vallohi një sy nuk mujke me leviz. Një sy nuk mujke me leviz. Pra synin e që Allahut ta ka falë, që është hedija Allahut, nuk pat mundësi me 500 vjet me ja pagu Allahut. Një met i bjen begati, mirësi. Pasunikën e dyjes sot me të shpall ty dhe me t'i dhonë të drejtat absolute në tokë. Si ki sytë nuk të dhynë. Ja, se s'ki, se nuk i she. Pastaj tjera elemente që ne i ka dhonë të ilumi Allah Gjelle Gjelaluhu. Sepse na shpesher harrojmi të dashur të mi, shumë ankomi, s'kemi, s'po kemi. Populli shqiptar nuk bën mu anku. Populli besimtar nuk i ka hije mu anku. I kena tanat mirat, elhamdulillah. Duhet mu falenderu Allahu Dhul Gjelal, sepse këtë dynjo kërkush nuk e ka nëzon. As nuk e ka nëzon të dashur të mi të part,
As të mromt, as na që jena mes të parëve dhe të mromve nuk mundum na me nëzon. A din që kena me nëzon për kësoj dyjeja, që ato që ka bo emën Zoti. Ko njeri munohet, punon, kur vjen në fund mujit, apet bërq, s'po mundet me dollë kur për i burqit. Pse risku i Allahut qaq është. Ko njeri të nejt, e ko riskun shumë të letë. Allah ja ka bo emën. Ta është adu mja posë, ka thonë Allahu, em të ahsidun e nëse, mimma atahumullahu min fadlihi. Ajet është, Kur'an është. Ka thonë Allahu, ti ju o njerëz, a do një me amor për i not, i me amor i noti ati që Allah ja ka dhona, po ti kratë me i posë, ti nuk mund është mushty me ata që kanë. E me qka mund është ti mushty me ato që ka, ti mund është mushty me diçka që aj nuk ka. E aja qka është ibadeti, është adhurimi, mu koni kënaqur me atë që ka caktuar Allahu xhalla xhelaluhu. Sepse Allahu te baraka u taala njeriun e don so njeriu e don Allahu. Allahun ti duhet me dasht. Për këtë arsye pejgamberi alayhi salatu sallam është lut te Allahu, ka thonë Allahumma inni es'aluka hubbak, hubba man yuhibbuk, hubba amalin yuqarribuni ila hubbik. Shqipi bjen o Allahun ty po du. Mundësëm edhe një mëm edhe mësëm ty me të dashtë pik. Edhe me i dashtë ata njerë që ti i dënë. Edhe mund bashku me ta. Edhe të njëjtën ku Allah mundësëm me dashtë një vepër me të cilën atë vepër unë ty ko me dashtë. Na nuk mundu me dashtë Allahun veç me fjallë. E veprat me i pos veprat e xhehenemit, e fjallët me i pos xhenetit. Nuk arrijet kënaqësia të lumit Allah. Kënaqësia të lumit Allah arrijet, o xhamatli të dashur, kur na e bojna njet mi afru fjallët me vepra. Veprat mi afru ofër fjallëve. Pse vllazni? Për shkak se nëse veprat nuk janë ofër fjallëve, vallai çfarë do ere e vogël që lëviz të rëzën fjallët. Fjallët nuk rëzohen edhe nuk binë për dhe, deri sa të dashurit e mi, ky xhamat edhe ky popull dhe kjo njerëzi do t'i kenë pranë në tyne veprat. Veprat për fjallët janë sikur se kodrat për tokën. Kodrën e ka kriju Allahu dhul xhelal, nuk e ka kriju rastësi. Sikur se shtylla e ndërtesës, cilën Allahu dhul xhelal e ka mësu njeriu, nuk mundet me ndërtu ndërtesën ky njeri, çfarë do shtëpie vogël pa i pas shtyllat, pa i pas direkt e saj, sepse do të mu mbështet dikun. Kështu të dashut e mi toka me fushën e saj, mbështetet në kodra. Kodra lun rolin e shtyllës. Ashtu vllazën, fjala ka nevojë për vepra. Për vepra të mira, sepse na për veprave jemi bo rush e kulla, pasha Zotin po, ama për veprave jemi shumë të varfën, kemi nevojë me shtu veprat, kemi nevojë me shtu kapacitetin e tyne. Allahu dhul xhelal na mundsoft, ai ka mundësi, prandaj i lutemi dhe i përgjerohemi madhërisë e tij. Allahu te baraka u taala me mshirën e tij të pakufishme, njerëzit i sprovon çush dën. Edhe i lën këtë botë me jetu sa të dën, dhe i nxjerr prej kësaj bote kur të dën. Allahu i madh xhella xhelaluhu e ka caktu që e vërteta me të pavërtetën kur nuk kanë mundësi më mujtë qasu. E vërteta me të pavërtetën, hajri me sherrin, e keqja me të mirën, kur nuk kanë mundësi më pajtu. Kur deri në kiamet ato kanë mu përplas. Edhe ka me pas argat të mirës, edhe ka me pas argat të keqës. Ka me pas argat të vërtetës, edhe ka me pas argat të kotës. Deri në kiamet, këto të sene Allahu dhul xhelal i ka caktu. Prandaj xhamatli të dashur, ne duhet jemi mirënjohës të lumit Zot, për cilën Allahu na ka udhëzu edhe na ka mundësu që të jemi besimtar të tij. Mirë po, nuk është përfundu krejt detyra jonë karshi Allahut, sepse kena natën e varrit, e kemi sahatën e dekës, edhe kemi caktimin që kena me dalë ditën e kiametit para madhënisë së Allahut, për cilin Allahu xhalla xhelaluhu shumë e ka përmendur në Kur'an, madje nuk ka mjaftu veç me e përmend, por i madhi Zot xhalla xhelaluhu edhe e ka bo kusht, edhe ka bo pa tjetër element për bërës që imanin tënë me ta pranu nëse ditës kiametit kime i besu.
Pse vllazni? Sepse një njeri i cili nuk e pranon edhe nuk e beson caktimin e të lumit Allah Gjelle Gjelaluhu, ai sikur dyshon fuqinë e Allahut Dhul Gjelal. Andaj kanë dyshu njerëzit edhe para Muhammedit a.s. e kanë fjallën para kohës të Muhammedit a.s. e jenë munu me vendos lloj i ftire dhe akuzat të padrejta dhe të paqena për islamin dhe për të lumin Allah. Mirë po, Allahu Dhul Gjelal fejnë e vetë e kanë bjetu, e ka dëshmitarët e ti, Allahu Dhul Gjelal i ka caktu prej tyne pa dyshim. Inshallah jemi edhe ne, cilët ne e lypëm dhe kërkojmi për Allahut që me vazhdu deri në kiamet, sepse Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka caktu që na me jetun këto rrethana, e ka caktu Allahu Dhul Gjelal me jetun këtë pjesë të kësaj bote, të këtyne rrethanave që sot na jemi dëshmitar të një realiteti shpeshherë edhe të hidhur, ku vllazni muslimanët janë, do të thotë, në aspektin fizik janë shumë të dopt, në aspektet politik, ushtarak, ekonomik janë të dopt, jo pse janë të dopt, por pse nuk e kanë zgjedh udhën e Allahut për të qenë në rrugtimin e tyre të mbarë. Zoti Dhul Gjelal formulën e ka lënë hazër, ata që i përmbahen kësaj formule me lejen e Allahut kanë me arrit kënaqësinë e Allahut, edhe kanë me arrit fitoren, edhe kanë me arrit krenarinë, edhe kanë me arrit kënaqësinë e tij në dynjë dhe në ahiret. Kurse ata të cilët e tradhtojnë kauzën e tij edhe e tradhtojnë këtë formulë, nuk kanë me mujt me hapru, nuk kanë me mujt me rrugtu, nuk kanë me mujt me arrit xhenetin e tij. Po çka është më rëndësi, vllazni, kjo kauzë dhe ky rrugtim është i gjatë, është i vështirë, është i lodhshëm, është i shtrejt, prandaj dikush jetën e vet e flijon për ta, e dikush ato i flijon për veti. Prandaj ka dallim të madh. Liria dhe drejtësia janë çmime të shtrejta në jetën e kësaj bote. Mos e harroni, liria dhe drejtësia e kanë çmimin shumë të shtrejtë. Dikush jetën e flijon për to, a dikush ato i flijon për veten e tij. E ka dallim të Zoti ai i cili jetën e flijon për to, e prej atij i cili ato i flijon për veti. A dhe ato i vënon interes personal apo parcial apo të ndaj interesit një grupimi të caktuar. Kështu vëllezër të dashur, ka ndodhur me datën 17 qershor të vitit 2019 një personalitet shumë i madh i shquar i botës islame është mbyt në qelinë e burgut të tij apo në gjykatorën e padrejtësive në Kairo të Egjiptit. Ai është doktor Muhammed Mursi, i cili ka qenë president i zgjedhur me votën e lirë demokratike të popullit egjiptar dhe padrejtësisht me munafiki dhe armiqësi dhe tradhti të tradhtarëve është rëzuar dhe të dashur e mi është mbajt i izolum për afër 7 vite, është mbajt i keshtrajtum, i tetë maltretum, derisa të dashur e mi me kurtha të natyrave të ndryshme dhe me fabrikime të deklaratave dhe të aktakuzave, ky burr i madh të dashur e mi vdiq ditën e hanë që e lëm pas, dhe ai kur vdiq, vllazën të dashur, vdiq edhe jam i bindun se Allah e ka pranuar shahid. Inshallah me lejen e Zotit, edhe një prej mirësive të shumta të atij burrit të madh që i dha botës islame, por që nuk pat mundësi me u jetësu e gjithë ai munim, se ka qenë doktor shkence, ka qenë vllazni njeri shumë i madh, ka qenë dietar, ka qenë hafuz i Kur'anit, ka qenë modest, ka qenë i thjesht. Mirë po sot modestin nuk e dojnë shumica njerëzve, madje edhe llogaritin për ligësi. Pastaj çka shumë më rëndësi, ai është bon shkaktar që mu pranu Kosova në Republikën e Egjiptit si shtet i pavarur dhe sovran, që sa për këto i cili ky i cili e ka rëzu me munafikit dhe tradhtit e tij ky Sisi,
po të bëj be, kur Kosovën, Egjipti nuk e kish pranu. Por Mursi e pranoi edhe sot e kësaj dite atje llogaritet që shteti i Egjiptit e ka pranu Kosovën. Prandaj unë mendoj që nuk u kon absolutisht nuk u kon e drejt prej neve hoxhallarëve që nuk ja kemi fal namazin e xhenazës në mungesë, sikur ja kanë fal në për vende tjera në për botë. Unë mendoj që kjo u kon një lëshim i cili nuk ka mundësi ndryshe mu komentu, as nuk ka mundësi ndryshe mu spjegu përveç se ligësi. Edhe pse që ka thonë ai pështy për pjet në ball, e pështy të poshtë në gji. Kjo është, ju e dini, unë jam idhtar i drejtësisë. Është dosht ky popull, është dosht ta musliman, ky xhamatli, këta njerëz xhamiave tona, mja fal namazin e xhenazës që e kanë fal në përbot, sepse ai u bë sebeb Kosovën e ka pranu prej Egjiptit, se sa për qeverin aktuale që është, po të bëj i bet, lëmin zot 99 emna që i ka, kur ata s'na njofin, sa kanë me na njoft këta shkijet e Karpateve që janë të na bo zullëm. Qaq, ata, se njëjta ideologji ata i lidhë. E njëjtë ideologji, pëse flet arabisht, e menon shkinisht, ose flet shqip, e menon shkinisht, ato harrohet të dashurit e mi. Gjehenemin, ka vend boll për ta. Mirë po, një du me o thonë, qysh e tha dhe aj, para se me ira të fikt edhe me vdek në seancën e gjyqësorit ti të pa drejt, që u zhvillu, Allahu rahmet pas bon shpirtin e ti arabi, ju tha muslimanve mbot, tha mos i vritni luajt e veneve t'juja, tha mos i vritni luajt e veneve t'juja, se do t'ju hanë qet e armiqve t'juj, se do t'ju hanë qet e armiqve t'juj. Kjo është shumë e vërtet e dashurit e mi. Kur na nuk e nerojmi njerin ton, kur na nuk e respektojnë atrimin ton, kur na nuk e dojnë djetarin ton, kur na e nënvlerësojnë punëtorin ton, Allahu ka më nënçmu me qet e armiqve ton. Kjo është shumë e vërtet. Për këtë vërtet e ka dëshmu historia, këtë vërtet para se me dëshmu historia ka dëshmu vetë Allahu. Me Kur'an e ka dëshmu Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam hadith sahih, edhe kjo nuk ka të ndalur deri në kiamet. Andaj në lutja jonë është Allahu e mëshiroft, Allahu në xhenet të qoft. Pashat madhin Zot, unë e kum prit që kena me pas ndaj vendim prej kryesie për me fal namazën e xhenazës ti, por që nuk erdh me keq ardhje dhe me lët në sy. Pse nuk e kemi fal? Zoti inshallah na fal e Allahu aton xhenet të qoft. Po o puna që a e falum na se falum, ato Zoti ka marrë shahid me lejen e Allahu xhalla xhelalu. Por në kuadër kësaj sprove na i shumë nëru. Po, na i shumë nëru të dashurit e mi, se nuk u kon let në 2013 na i njeri me na pranu neve si shtet. Nuk u kon let ku plët vene tjera në për Afrikë, jënë me dyshe, a me vazhdu me na njoft, a me ndërprej njoftësin dhe i neve. Prandaj, as një krerë, mës me thonë, një fjallë në ngushëllime, të pakten në ngushëllime, as një hiqë, kjo të regën servilitetin e njerëzve tonë, kjo të regën ligësin, pa burnin tonë, deri kur kështu. A di kush është i fort? Ai që është i drejt. Ai që është i drejt, ai është i fort. Kurse ai qëli e kesh përdor forcën e të lumit Zot dhe pasunin, që është rizki i Allahut, ku ndrejt njerëzve të shtypun e të pambrojtun, ati i thuhet diktator, ati nuk i thuhet i fort. Ati i thuhet zullumçar, edhe ai do të mbetet deri në kiamet. Edhe zullumi këputet prej strashit, nuk këputet prej stollit. Krejt senet Zoti i kalon mu këput kur të hëllën, vetëm të dashurit e mi, zullumin e kalon mu këput prej strashit. Zoti rujt e qofshit faqebardh, na me lejnë Allahu xhalla xhelaluhu, e kena bon jetë mi bo do me remete në gjami tonë. Po, vëllajnë, se ka nevoj gjamijun për do me remete, dera o qelë me në animu tonë. Na ja kemi nisë, unë me stafin tim, qofë pej plegjëve, qofë pej trive, e kemi vendosë me i bo do me remete në gjamin tonë, e ato me remete, inshallah, do të fillojnë prej mas gjumaje e tutje, kështu që ndihma juj prej 5 cent të tutje. Këmë në ndimu, unë e di që me centa kjo punë nuk kryhet, por kjo nisët e Allah i qënë të tjerat pastaj për t'i bitis, për t'i përfundu. Pra ndaj mos pritoni vllazni,
se qysh po ka nevojë shtëpia tona mu më remetu, e qysh po ka nevojë mu lulu, edhe xhamia e cila është shtëpia jone tonve, ka nevojë mu më remetu, e ka nevojë mu lulu, e mu zbukuru, e besa mu hieshu. Prandaj na me lejnë Allahut kemi fillu që edhe nalë dritarët i kemi rregullu, e pastaj kemi me rregullu edhe kupollat, edhe kulmin e xhamis, edhe këtë hibercukën ku jeni ulju për mi, ka fillu mu dëmtu bukur mirë, na duhet me një shtres të një ceramike me vendos. Elhamdulillah mjeshtrin e kemi gjetë gratis fal prej xhamatit ton, ata janë djemë të xhamis ton, Allah i rujt, e dhasht ku vetë, por edhe materiali me një çmim tejet simbolik e kemi parafru, falë Zotit Gjelle Gjelaluhu, edhe të njëjtën kohë do të punojmi, prandaj mos pritani vllazën me na nimu, që na keni nimu gjithmonë, aja që është dhënë për hir të Allahut, aja është evidentume, është e shenume, është e rezervume. Pasha Zotin me po në atë bibliotekën tem që kam shpitem, i kam përmi 4-5 fletore, cilat ka hyrje, ka dalje, nëse nuk i jepet mundësia, kur njëherë ato mu shfletu dhe mu këshyr, në të vërët do t'ja lon emanet fëmijëve të mi, që mi morë me veti i mi shpletu para të madhnisë Allahut Gjelle Gjelaluhu. Për shkak se e kemi emanet këtë punë, e kemi emanet. Gjithsesi e kemi edhe diturin Islame revistën mujore që na ka ardhë, edhe këto vllazni kërkoj për juve me marë, e cila e ka një prej shumë tematikave një trajtim shkencor politik e cila përputhet me rrethonat tona. E ka titullu ky shkrimtar apo ky publicist musliman këtë temë me titull për muslimant lufta e parë botërore nuk përfundoi kurrë. Kështu e ka titullu. Tash sa e ka qellu merr në lexone, edhe këqyrne, edhe shfletone sa bukur e ka qëndis. Allahu dhul xhelal e shpërbleft edhe qofshet faqe bardh. Më na bëu Allah me kaq ne përfundojmë pjesën tonë të parë, pastaj po fillojmë me ezanin edhe po falëm sunetin e xumas edhe hutben e pastaj edhe farzën. E Zoti rujt e qofshet faqe bardh. E inshallah Zoti na animon në dynja dhe në ahiret. Petrit me stafin të nuk priton me dal të postoqia, kurse ne gjithë vllazni prej nuk është e thonë veç në postoqi, ju mund edhe jashtë postoqis me në animu, për shkak se kemi nevojë me rregullu çështje, se përfundi e kemi gypat e nxemës qendrore, nivelizimi është dëmtu, e vetmja mundësi për me shpëtu ato që kemi punu para 13 vjetë është me mbulu me një shtresë të pllakës, e cila është me një formë të qeramikës, ajo do del shumë bukur. Shumica e shtëpijave sot bashkëkohore dhe moderne që janë prezent në Kosovë, i kanë hajatat e tyne, i kanë kuzhinat e tyne, i kanë sallonat e tyne, edhe në xhamin ton ka pak vllazni, mu që dikush 1 metër, dikush gjys metër, dikush 2 metra, edhe me kry këtë punë për izet Zotit, formë dhe mënyrë më të mirë të mundshme. Allah e din, Dhul Xhelal që me pas mundësi nuk ju kishëm ngarku, por mundësit tona janë veç për mi udhëheq dhe për mi menaxhu. Edhe shpeshher pa me i gjetë mundësit, këto a kemi obligim, prandaj besueshmëria mes neve dhe juve është për model. Është për model. E për modeli lyp sabër, modeli lyp sakrificë, Zoti inshallah na pranon ya Rabbil Alamin. Apo na thratë zonën haxhi rreç. Allahu te lutë Rabbi.